civile në një kohë kur ditën e hënë datë 7 tetor është thirrur në një protestë në Tiranë orën 18:00 ku janë kërkuar të mobilizohen gjithë strukturat e Partisë Demokratike por dhe qytetarë për të kundërshtuar atë që e cilësojnë si instalim i narko shtetit të kryeministrit Edi Rama. Gjithmonë këto pretendime të deklaruara nga kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha, sikundër edhe nga eksponent tjerë të rëndësishëm të kësaj force politike, Flamur Noka, Gazmend Bardhi, nën kryetaret Luciano Boçi, Oert Bylykbashi, Aurel Zoti Gjekmarkaj, Agron Gjekmarkaj e të tjerë. Pra janë këta figura të opozitës, cilët kanë artikuluar vazhdimisht. Pra kanë artikuluar vazhdimisht për përballje të tillë me regjimin që e cilësojnë të kryeministrit Edi Rama. Jemi në një situatë të tillë, manekinët janë ende në zjarr, në flak. Kjo është protesta e radhës e deputetëve të Partisë Demokratike, të cilët deputetët janë duke qëndruar në anën time të majt, sa ko nuk e lejuan nga Garda Republikës si pasojë vendimeve që ka marrë ditën e djeshme sekretariati etikës për të mos i lejuar, ndërkohë që nga ana tjetër ka edhe deputetë të cilët nuk janë të përjashtuar me vendim të sekretariatit të etikës, por që deklarojnë se nuk lejohen për të hyrë në kuvendin e Shqipërisë. Pra, kemi edhe të tillë deputet të cilët pra deklarojnë se nuk janë të dënuar në kuptimin e përjashtimit prej një kohe të caktuar nga punimet e kuvendit të Shqipërisë, por që janë të vendosur, pra janë nuk janë lejuar nga Garda e Republikës për të hyrë në seancat plenare. Gjithmonë ky një pretendim i deklaruar edhe publikisht nga deputetët e Partisë Demokratike. Deri më tani situata vazhdon e tillë. Manekinët janë nën flak, nga ana tjetër ka edhe punonjës të gardës, të cilët janë gatishmëri rreth oborit kuvendit, duke mbajtur në duar edhe fikset e zjarrit. Ndërhyn në seancën e ditës së hënë në momentin që deputetët demokratë vun flakën karrigeve të kuvendit. Ndërkohë do të shohim se çfarë do ndodhë edhe ditën e sotme. A do të jetë ky përfundimi i aksionit të opozitës ditën e sotme në kuvend apo do të ketë diçka tjetër, kjo mbetet për t'u parë. Aksioni i cili ka nisur forma që aksioni i cili ka nisur 2 orë më parë nga ana e opozitës, në ndërkohë janë manekinët që janë duke u djegur jashtë ambienteve të parlamentit. Ditën e hënë ishin karriget e deputetëve të cilat u doqën nga deputetët. Në ndërkohë, ditën e sotme kanë vendosur që të ndryshojnë simbolik dhe të vendosin manekin me figurat e kryeministrit Rama, gjithashtu dhe të ish-ministrit Brendshëm Fatmir Xhafaj dhe vëllezërve të tyre, ndërsa më pas i kanë vënë flakën. Aksioni i sotëm ka nisur 2 orë më parë, teksa deputetët e opozitës kanë ardhur që në orën 8:20 jashtë ambienteve të parlamentit. Në ndërkohë, Osman, nëse ke diçka tjetër, mund të më thuash dhe mund të ndërhysh? Jo, në fakt, deputetët të Partisë Demokratike janë duke pritur në pjesën ballore, pra në hyrjen kryesore të kuvendit të Shqipërisë, por për të bërë një lloj rezume apo një lloj kronologjie se çfarë ndodhi ditën e sotme. Në fakt, në orën 8 deputetët e Partisë Demokratike umblodhën në selinë e tyre për të bërë planin se çfarë do të ndodhte ditën e sotme në seancat plenare. Deputetët e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, në shumica e tyre e përjashtuar nga sekretariati i etikës, e dinin se çfarë do të ndodhte nga Garda Republikës, ishin të informuar, ndërkohë që nga ana tjetër tentuan që të vinin herët për të mundur dhe mundësuar hyrjen e tyre në kuvendin e Shqipërisë. Diçka e tillë nuk ndodhi sepse Garda Republikës ishte në gatishmëri duke bllokuar të pesta hyrjet të cilat mundsojnë aksesin brenda sallave plenare, ndërkohë që deputetët më pas arritën që të vendosnin, pra të shpërndaheshin dhe të bllokonin të pesta hyrjet në mënyrë që në momentin që kolegët e tyre socialistë do të vinin për të hyrë, ata t'i pengonin këta të fundit sepse deklaronin se ky vendim i sekretariatit etikës ishte abuziv dhe për këtë arsye sa kohë ata nuk hyjnë dhe nuk lejohen padrejtisht për të hyrë për të marrë pjesë seancën ditës sotme, ata nuk do të lejojnë edhe deputetët e Partisë Socialiste. Pati përplasje fizike mes tyre, në disa raste edhe ngritje tonesh të zërit, përplasje mes deputetëve të caktuar si në pjesën ballore, por edhe mbrapa kuvendit të Shqipërisë, në disa momente më pas duke përfituar edhe nga situatat e krijuara mes deputetëve në pika të caktuara, deputetë të Partisë Socialiste të tjerë mundën që të hynin brenda sallës plenare të kuvendit të Shqipërisë duke marrë pjesë pra në seancën e cila pra ka nisur në orën 10:05 minuta të paktën sipas asaj çfarë pam, ndërkohë që deputetët e opozitës vazhdojnë të qëndrojnë, bën këtë akt vetëm pak minuta më parë duke marrë këto manekin
nga jashtë duke i vendosur më pas benzinën, duke i lyer me benzinë, duke vendosur flakën. Ku ishin fytyrat e kryeministrit? Dhe një Klevi? Posman. Atëre Klevi, do të shikojmë më tej se çfarë do të ndodh me deputetët e Partisë Demokratike. Janë duke qëndruar, siç ju e shikoni, në pjesën ballore të kuvendit të Shqipërisë. Ndoshta është zoti Noka, është zoti Bardhi, cilët janë duke komunikuar me njëri tjetrin, duke qenë se janë ata të cilët drejtojnë edhe grupin parlamentar, të paktën aksionin nga jo se çfarë kemi parë në terren. Ndërkohë që gardistët qëndrojnë edhe ata të vendosur përpara hyrjes së kuvendit, ku janë edhe zonjat deputete të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, por jo vetëm deputet të Partisë së Lirisë, aleat të tyre, të cilët pra duket se janë të vendosur për të mos hyrë në kuvendin e Shqipërisë, sa ko deklarojnë se Garda Republikës nuk i lejon këta deputet për të hyrë. Mirë Osman, falenderoj për përmbledhjen, qëndron në linjë, ndërkohë ne do të shkojmë tani pak në ambientet e brendshme të parlamentit, ndjekim kryetaren e kuvendit të procedurës së shortit për anëtarët nga përfaqësuesit e shoqërisë civile për Këshillin e Lartë Gjyqësor, rezultoi fitues kandidati Erjon Fejzullaj. Duke qenë se zoti Fejzullaj ishte kandidati vetëm i kualifikuar për anëtarët